Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Gruaja me e menqur në bot, zbulohen sekretin, Pes sushqime që ju ndihmojnë në të mbanjë në në kontrol tensioni. Hipertensioni është e një nga së mundjet më të përapura në bot, për shkak stili të stilit jo dëshëndecëm të jetesës. Ndryshime në stilin e jetesës janë të domozdoshme për ulljen e tensionit të lartë. Faktorët kontribues të tensionit të lartë të gjakut janë të ndryshëp, disa brej shkacheve ose faktorëve më të zakonqëm që kontribojnë në rritjen e tensionit të gjakut janë. Bi pesha, faktorët genetik, pjerja e te sasi të alkolit, larta të krypës, mungesa aktivitetit fizik. Faktorët të tjerë janë, stresi, kontraceptivët, medikamentet, dhimbjeve dhe sëmundjeve të veshkave, tensioni i gjakut rritet gjatë dimrit, sepse temperaturat dhe ulta ngushtojnë e të në të gjakut dhe qarkullimi ti bëhet me i sforcuar. Në këtë video do të mësoni disa alternativa naturale që ju ndihmojnë në të ullin tensionin e lartë të gjakut si pas health light. Në ndihmë mund t'ju vilë limoni. Limoni është një nga recetat më të mira kundur tensionit e lartë të gjakut. A i bënë e bëne në të gjakut më fleksible, ndërkoj që vitamina C eliminon radikalet e lira. Limoni ullë edhe nivelin e triglicerideve gjithë që ndikon të mëlqia, nëzit shtimi në peshë dhe ndikon të kteksioni. Farat e shalqinit Farat e shalqinit përmbajnë në substanca që zjeroj në kapilarët e gjakut, por edhe përmirsojnë në funksionit e veshkave. Ky rol nëzit në ulljen e tensionit të gjakut, ma atje ndihmon edhe kundër artritit. Në një filxan me ujtë të zjerë, hithni dy lukë qaj me fara të shtypura të shalqinit. E në, një... në ujtë për një orë dhe më pas e konsumoni 4 lukë gjedhe në intervalet të ndryshme gjatë ditës. Hudhra Hudhra që e në të gjaku dhe stimulon prodhimi në acidit nitrik. Ekspertët rekomandojnë në konsumin e një deri në 2 thelpi ullur të shtypur me dorë. Shtypja që një substancë që përmirëson qarkullimin e gjakut dhe ullë tensionin tuaj në zemrës. Banania Banania është një burimi pasur me kalium dhe zbut efektet e kripës në organizë. Ekspertët rekomandojnë në ngrënjën e një dherë në dy banane në ditë kundër tensionit të lartë të gjakut. Selino Substancat përbërse të selinos qëtsojnë në muskvit dhe arterjet dhe lehtësojnë në qarkullimin e gjakut. To substanca uli nivelin e hormoneve të stresit që ngurëtësojnë e në të gjakut dhe rrisin tensionit. Ekspertët rekomandojnë në ngrënjën e në një kërcet sel për të stabilizuar gjëndjen të uaj shëndetsore. Ullja e temperaturave dhe gjatëstinës të dimrit mund të shkaktoj një rritje të ndjeshme të tensionit të gjakut. Arsue kryesore ka të bëjme munges në aktivitetit fizik në dimër, konsumin e lartë të kripës dhe ngushtimi e nëve të gjakut për shkak të temperaturës ullë. Trupi, ku fizon qarkullimin e gjakut për të ruajtur temperaturën e brëndshme, e kësisoj tensioni i gjakut rritet. Ekspertët ka në përpiluar disa këshilla praktike, se si mund të mbani në në kontrol dhe të ullin tensionin e gjaku në stinën e dimrit. Minimizoni qëndrimi në ambjendet të jashtme për të paksuar në e befta në barën e punës e zemrës. Shmangni lodhjen dhe ngritjen e peshave të rënda. Vishun i trash për të ruajtur temperaturën e brëndshme. Mbani një gjithmon shalë dhe doreza për të minimizuar ekspozimin e lëkurës në i temperaturës e jashtme shmangni alkoholin dhe kafeinën të cilat shtresëzojnë në nëzhehtësin e brëndshme të trupit. Kujdesu një të hani shëndechëm dhe kufizoni konsumin e shumë të kripës. Boronica dhe frutat e pyllit janë një zgjidhje shumë e mirë për stabilitetin e tensionit tuaj. Një racion në boronica në javë, ullë reziku në rritjet së tensionit të gjakut. Boronica lulleshtrydhet mjedrat ka në pak kalori dhe janë të pasur e gjithashtu me fiberë të treja ullin tensionin e gjaku dhe japin një dozë të shëndechme të vitaminës C dhe të kaliumit. Përdorni një drithrat e plota Një pjatë me drithrat të plota dhe fibra si që janë të shëra bulguri thekra, grundet e grurit, ulin rezikun e tensionit të lartë të gjakut, tregojnë studiuesit e Universitetit Arvardit që thonë se konsumimi drithrave për 12 javë, në nëzit për gjysmimin e sasive të medikamenteve kundër hipertensionit konsumoni një filxhan me drithra në ditë ose të paktën një herë në dy ditë. Panxhari i kuq. Panxhari është i pasur me substanca nitrate që i bëjnë mirë zemrës. Studuesi thonë se nitratit e panxhari ka të njëjtin efekt si tabletat farmaceutike, të cilat ulin dhe rregullojnë tensionin e gjakut. Çokolada e zezë. Revista amerikane e mjekësisë thotë se Nëse konsumoni 14 gram qokolatë zezë me përmbajtje 60 dhe në 80% kakao në dit, mund të ullin tensionin e gjakut. Qokolata e zezë është e pasur me flavonoide që zirojnë e në të gjakut në mënyrë naturale. Lule radhicja Lule radhicja nëzit eliminimin e kripës nga organizmi në përmjet Lule radhicja është e pasur me magnez që zjeronje në të gjakut, përmison qarkullimin e ti dhe largon trysnin nga zemra. Brokoli Brokoli është i pasur me kalium, fiber, magnez, vitaminën C dhe kalcium, që si pas të dime vendihmoj në përulljen e tensionit të gjakut. Një filxan me brokoli në ditë për mba ndozën ditore të rekomanduar të vitaminës C. Kjo vitaminë është një antioksidant që promovon tensionit normal të gjakut. Peshku Peshqit janë në të pasur me omega 3 plot vlera për shëndetin kardiovaskular. Ato ullin rezikun e tensionit të gjakut dhe ataku në zemër. Peshit më të mirë janë Salmoni Eger, Trofta Skumbria, Toni Merluci dhe Arenga. Studiuesit rekomandojnë dy racione me peshk në javë. Spinaci Spinaci është një burimi pasur i ekuri dhe magnezit që e bëjnë tensionin e gjakut, tjetë në nivele të qëndrueshme dhe eliminoj në kripën e tepër që është përgjejtëse për rritjen e tensionit të gjakut. Fasulet e bardha Një kupë me fasule të bardha siguron 13% të kalciumit, 30% të magnezit, 24% të kaliumit që nevojiten çdo ditë. Mish i gjelit të detit. Tre racione mish gjelit detit sigurojnë 6% të magnezit dhe 15% të kaliumit që u nevojiten çdo ditë për stabilitetin e tensionit. Kosi, kivi, pjeshkët dhe nektarinat, bananet, kaleja speca dhe kuq, brokoli, patate të ëmbla, quinoa dhe avokado janë një zgjidhje shumë e shëndetshme për të mbajtur nën kontroll shëndetin tuaj edhe për të evituar gjithashtu rritjen e tensionit të lartë të gjakut. Tensioni i lartë i gjakut është një problem shumë i përhapur shëndetësor, ndërkohë që vlerat e tij rriten, problemet shtohen gjithashtu. Hipertensioni jo rradh herë jep komplikacione që mund të jenë fatale për personat me dëmtime të muskulit të zemrës, hemoragjit cerebrale, dëmtim të veshkave, zjerim të aortës e të tjera, nërkoj që theksohet rëndësia dhe parandalimi i saj. Shenjat më të shpeshtë të tensionit që janë në nënvlerësuar janë, dhe imbje koke, shtërëngim në krarur që mund të shëqëroen edhe me mpirje dhe krau të majtë, që mund të keni ndjesi të vjela, shkuqe të fityrës, afshin zekhtë dhe imbje që mund të nga edhe me sëmundjet arterjeve koronare e të tjera. Disa nga shkaqet kryesore të zhvillimit të tensionit të lartë të gjakut janë konsumi i tepër të, të kripës, të çoni mbi peshë, abuzimi me alkool e në të tjera. Tensioni mund të ulet duke bërë ndryshime në dietë dhe mënyrën e jetesës, si dhe duke marrë mjekime. Këto janë ushqimet që duhet të provoni për të ulur tensionin tuaj të, të gjakut sipas ekspertëve. Jeshil dhëqet. Jeshil dhëqet rrisin nivelin e magnezit duke ndihmuar kështu në luftimin e tensionit të lartë të gjakut koriander. Kjo erëzë ndihmon në ullje e niveleve të tensionit të gjakut. Ajo ka edhe dhe vetit diuretike në tru, pra ndaj mund të ndihmoj të gjithë njerëzit që vojnë nga tensioni lartë i gjakut. Selino Selinoja përmban kimikate ftalate që mund të relaksoj në muret arteriale, duke ullur kështu tensionin e lartë të gjakut. Avokado Një zgjidhje mirë për të luftuar tensionin e lartë të gjakut. Avokado është e pasur me kalium, një mineral kyqë, që ndihmon veshka të filtrojnë në lëngjë të gjaku duke ullur kështu presionin e lartë të gjakut. Frutat e pydhit Lullesh të rydhet të gjitha boronitësat manaferat ndihmojnë në ulljen e tensionit të lartë të gjakut. Ato janë të pasur me flavonoide substanca që relaksojnë e në të gjakut duke përmirësuar qarkullimin e gjakut. Përveç konsumit të këtyre ushqimeve duhet të bënje dhe ndryshime në mënyrën e jetesës për të trajtuar të tensionin e lartë të gjakut, si dhe krye një aktivitet fizik. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësoj, të mos së zëndësoj në këshilan nga mjeku juaj, ose ofru e si i kujdesi të uaj shëndetsor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prak e ndërve ose efektet e tyra negative në shëndet. Pasit atë gjonit këtë video, do juftoj ati bunit like dhe të shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të uaj.